Do zhvendosemi direkt me pamjet për para godinës së bashkisë të Tiranës, aty ku mbahet edhe protesta e thirur ditën e sotme nga opozita. Të tregoni vlerat e juaja, dignitetin tuaj dhe ato çfarë keni kërkuar dhe luftuar në 90-ën. Liri dhe demokraci, që fatkesisht në 10 vitet e fundit ekzistojnë vetëm si terma. Ekzistojnë vetëm në propagandën e mafjes që driton Tiranën dhe Shqipërinë. Me dhimbje shoh sot sërish policinë e shtetit të kthyer në policinë e pushtetit. Me dhimbje shoh sot që nuk ka asnjë reagim nga policia e shtetit. Tek shikon hekurat, zinxhirët e mbyllur të dyerve të bashkisë të Tiranës. Këto nuk janë dyer e shtëpisë Jon Veliaj. As mami ti që ka bërë dasmën. Kjo është shtëpia e bashkisë të Tiranës, e bashkisë të qytetarëve që paguajnë për administrimin e taksave dhe mbarvajtjen e punëve në Tiranë. Unë i bëj thirrje dy drejtuesve të lartë policisë shtetit. Ku është baza ligjore, Zoti Rumullaku dhe Zoti Vocaj, që ju në mes të ditës, në orarin zyrtar të punës, pengoni këshilltarët të futen në godinën e bashkisë dhe të ushtrojnë detyrën, jo të zgjedhur nga Jon Velia edhe Edi Rama, detyrën për cilën i kemi zgjedhur ne, populli i Tiranës. Ma tregoni bazën ligjore, pastaj suljuni djemve dhe vajzave që kanë trimëri të vinë këtu, kërkojnë drejtat e tyre kushtetuese. Nëse ju do tregoni bazën ligjore që kjo që po bëni sot është e lishme, atëherë s'keni punë me asnjë nga djemve dhe vajzat. Hajde më arrestoni mua, se unë po e shkel ligjin. Dakord? Hajde përballuni me mua, hajde përballuni me çdo qendrestar të Aleancës. Na nxorët zvarr, ju ishit që na nxorët zvarr. A u dorëzuam ne? I arrestua gjithë djemt dhe burrat e Aleancës. A u dorëzua njëri? Askush. Sepse ne këtu jemi për interesat përbashkëta. Asnjëri për interesat e tyre personale. Erë në fundit thash që ata prokurorë që mbrojnë krimin janë më të rrezikshëm se vetë kriminalët që konsumojnë veprat penale kriminale. Sot kam dy denoncime të reja. Në vlerësim të kësaj proteste, unë zgjodha t'i bëj këto për para jush, dhe për para se të kaloj ke ato denoncime, dua të bëj me dije, sepse u shpreha që Altin Dumani është më i rrezikshëm se Jon Veliaj. Pse Arben Kraja është më i rrezikshëm se çdo kriminal? Për sa kohë kanë marrë përsipër ta amnistojnë krimet e tyre të dukshme dhe të provuara me prova. Filloi shëmbja e teatrit. Ndërkohë që brenda kishte qytetar dhe artist. E pa gjithë Tirana me video, e pa gjithë Shqipëria, e pa gjithë bota. Reagoi Parlamenti Evropian. Asnjë nga banditët që drejtojnë këtë vend, jo vetëm nuk reagoi, por nuk pati kurajo të kërkoj falje. Çfarë bëm ne të Aleancës? Kallëzuam në SPAK, atë ish drejtorin tuaj, që me që se rafjala, mirë është që ta gjeni se ka ikë drejtim banditur. Kallëzuam një bandit vrasës me emrin Ardi Veliu. Nëse SPAK-u në maj të 2022-shit do kishte vepruar si pas ligjit, do kishte zbatuar dispozitat ligjore, a do vriste Ardi Veliu Klodian Rashën? A do bëj vrasja në Elbasan me rasin e zjedjeve? Pra ndaj them që SPAK-u duke amnistuar vrasësit, kriminelët,
të korruptuarit është më i rrezikshëm se vetë krimi. Po ju jap shembullin e dytë. Në janar të 2021-shit denoncuam shoqërinë Tirana DC. Një nga pretendimet që ngriti Aleanca për mbrojtjen e teatrit ishte se kjo shoqëri është ngritur për të bërë pastrimin e produktit të veprave penale. Treguam lidhjet e kësaj shoqërie me Ndraghetën dhe mbi të gjitha ngritëm shqetësime për atë personin që sot është pasekurave dhe që quhet Redi Molla. I kudo gjënduri drejtor i Bashkisë Tiranës, i UKT-s, auditus, administrator, pronar hotelesh, investitor strategjik. Dhe ju mendoni, ka që zoti është ky zotria? Jo, sepse pas ti fshihet Erjon Veliaj. Nëse spaku Arben Kraja do bënte detyrën e ti në janar të 2021-shit, sot ne nuk do kishim 30 milion euro të vjedhura pa drejtësisht nga kompania PSD, ne nuk do kishim 130 milion euro të abuzuar për inceneratorin që nuk ekziston dhe shumë e shumë afera të tjera që lidhen vetëm me emrin Erjon Veliaj. Të kalojmë ke denoncimet. Mbani mend që përpara se të prishte teatri, këta e hoqën nga lista e monumenteve të kulturës. Pra, një organizim mafios që falsifikojnë letrat, sistemojnë gjithë anën dokumentare, bëjnë dhe një akt ekspertimi të rrem dhe thonë teatri nuk ishte pjesë e listës monumenteve të kulturës. Pas teatrit ka ndodhë shumë gjare të tila, ku shumë objekte monument kulture, që është përgjësi e shtetit i mbroj, i kanë heqë nga lista për të zëvëndësuar me kula. Siç koha na dha të drejtë, në denoncimin që kemi bërë në mënyrë vijuese që nga viti 2018. Provat që kemi marrë dhe disponojmë nga dita e djeshme, është se si Instituti i Monumenteve Kulturës ka filluar një aksion të papar duke marrë dosje, duke i hedhur në kosht të plerave, duke hequr të gjithë origjinën e trashëgimisë kulturore të Tiranës me qëllimin e vetëm që në atë zonë, në atë vend të ndërtohet një kull. Uroj që në këto moment që unë po bëj të denoncim, me që se ne provat e kemi në pamundësi të bëjmë publike këtu për para jush, dhe nesër do shkojnë në spak, uroj që të më dëgjoj Altin Dumani, Arben Kraja, Edvin Kondili e shumë prokuror të tjerë, të cilët kanë vendosur të rreshtohen në krah të krimit, në krah të mafjas. Nëse ju do të ahetonit çështjen e teatrit kombëtar, ashtu si që e parashikon ligji, sot nuk do kishim gjithë të kulla që kanë mbirë në Tiranë dhe të cilët jo vetëm janë pastrim i produktit të veprave penale, por janë rrezik serios për jetën e fëmijëve dhe të ardhmen e familjeve tona. Denoncimi i dytë vjen me atë që unë dhe ne gjithë tu e kemi për zemër, atë që ne soqëm dorë kur dhe nuk do heqim dorë, dersa pas hekurave tjetë Erjon Veliaj dhe Edi Rama. Flitet për teatrin kombëtar. E kemi denoncuar dhe kemi bërë të gjithë përpjeket për betejën ligjore. Fituam çështje në gjykatën kushtetuese për teatrin kombëtar, duke denoncuar në fakt edhe rolin mafios të një ambasadori, e njihni ju të gjithë, sepse e keni parë edhe duke bërë vrap nga liçeni me ministrët e Ramos, e në përfyra, kalon dhe shumë kohë duke ministria brëndshme, e kishte fiksim ato ministrin e brëndshëm, Luigi Soreka. Ky zotria, përveç se ndërhyri për teatrin kombëtar në favor të Erjon Veliaj, dihet se si reagonte sa herë që Aleanca për mbrojtjen e teatrit ja kërkonte. Nga ana tjetër uroj që
në këtë moment që po flasim, të ketë energji elektrike edhe tek SPAK-u, edhe tek ambasadat. Ta shikojmë live se çfarë bëhet nga dora mafioze Erjon Veliajt dhe Edi Ramës. Në dhjetor të 2022-shit, me 21 dhjetor, që t'je me sakt, Erjon Veliajt deklaroi hapjen ose fillimin e punimeve për hapjen e gropës, që e kemi deklaruar dhe deklarojmë, në fakt, ajo është varri politik i Erjon Veliajt, për teatrin kombëtar. Ju jeni dëshmitar se kaloni shpesh në këtë rrugën, që nuk ndodhi asgjë deri në qershor të 2023-shit, megjithse u bë një tender dhe 19 milion euro ju dhanë një kompanie që quhet Agicons. Mund t'jeni të lutur në përfundim protestës, shkoni ke sheshi dhe të shihni nëse a ka ndonjë makineri me logon e Agicons, që është e para, ka fituar 19 milion euro, dhe e dyta, pse Erjon Veliajt nuk hap gropën? Kjo është pyetja që ne kemi bërë gjatë gjithësaj kohe. Ky policinë e ka me vete, ky IMT-n e ka me vete, tani u vërtetu ka dhe SPAK-un me vete. Pse ka frikë Erjon Veliajt hapi gropën? Dhe i diku kemi dhe një përgjigje vetes, kemi thënë për shkak të vendimit gjykatës kushtetuese. Koha tregoj që to nuk pysin asë për vendime të gjykatës kushtetuese. Nda erdi dje një denoncim nga Bashkia Tiranë, nga zyra e planifikimit dhe zhvillimit të teritorit. Ka filluar një konflikt i rinë, midis Erjon Veliajt dhe Edi Ramës. Aty ku do bëhej parkimi tre kate në tokë, që të përfiton të shkëllqim fusha dhe Erjon Veliajt, në pas skandal tunelet e Ministrisë së Brendshme. Gjë që e ndalon Erjon Veliajt të vijoj me hapjen e gropës dhe mbi të gjitha vërtetoj të gjitha akuzat tona se aty nuk ka pas një akt ekspertimi të mirë fillt të bazuar në prova ligjore dhe me matje në vënd. Por aty është bërë një projekt i korruptuar nga personi që ne e kemi quar dhatë në SPAK dhe ka patur qëllimin e vetëm shpejtësin për të aprishur në ditën e fundit të pandemis dhe për të ndërtuar kulla. Tani Edi Rama ka nxjerr dy VKM. Ka nxjerr VKM në transferimit të pronës së teatrit kombëtar në maj të 2020-s, një VKM nominale, me emër pra, dhe një VKM të shfuqizuar. Ne kemi quar në SPAK. Çfarë bën SPAK-u? Asgjë. Ndërko, për një VKM që kanë djerë Zoti Berisha me përfitim dhe karakter të përgjithshëm, VKM e cila dhe sot është në fuqi, Sali Berisha mbahet në arrest shtëpiak me urdhër politik. Mbahet në arrest shtëpiak sepse e ka frikë mafia tjetë i lirë dhe në krye Partisë Demokratike. Berisha, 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 Berisha. E kam deklaruar dhe deklaroj. Ne nuk ndalojmë aksionin tonë vetëm me futjen burg të Erjon Veliajt dhe Edi Ramës, por ne kushtin kryesor kemi lirimin e Zotit Sali Berisha nga arresti politik. Asnjë aksion i joni nuk ka vlerë pa këtë hap. Dhe sot Berisha, Berisha, Berisha. Dhe sot kur Edi Rama në korrik të 2021-shit nëzori dhe një VKM të re, pra mbasi e kishtë e shfuqizuar gjykata kushtetuese. Nëzori një VKM të re dhe tani bëhej fjalë vetëm për teatrin, që ishte shëmbur, pra nuk ekzistonte godina si pas agjensisë kadastrës, por do transferonte vetëm trualin. Tani unë i bëj një pyetje Edi Ramës.
Pse nuk nxjerr një VKM që të kalosh Bodrumet dhe ushtris në pronësit bashkisë Tiran? Pse se bën? Pse nuk nxjerr një VKM që të kalosh Bodrumet dhe ushtris në pronë të atit si e ka i Pepambuku, Peleshi nuk e di se si e ka, por t'ja kalosh në pronësi Erjon Veliajt. Ky është konflikti më i fundit midis Bashkisë Tiran dhe Edi Ramës. Unë besoj se Edi Rama këtë e ka bërë me qëllimin final që ta zgjesoj Erjon Veliajn. Por Edi Rama ka dhe një hall tjetër. Ditën kur ne do t'i zëm derën, ti përdori ato betrume për t'u arratisur, po ta harroj Edi Rama, se ne do na ketë këmbë pas këmbe. Edi Rama, Erjon Veliaj dhe të gjithë banditët që shkatruan Tiranën dhe Shqipërinë. Ne do na keni këmbë pas këmbe. Ne nesër do të bëjmë kallëzimin e dy denoncimeve që bëra sot unë, duke çuar në 49 numrin e denoncimeve, dhe kjo nuk na tërheq në asnjë moment nga rruga jonë. E kemi thënë, jo vetëm që këta bandit, këta mafios, do shkojnë pas hekurave, por ne kemi thënë, deri në fund, do kthejnë, deri në qindarg, ato çfar kanë marrë nga xhepat e qytetarëve të Tiranës dhe të Shqipërisë, edhe nga xhepat e juaj. Ndaj tani ju bëj thirrje të nderuar policë. Hapni kordonin, hapni derën, të futen, të ushtrojnë detyrën e tyre këshilltarët bashkiak. Janë njerëz të nderuar, mos na detyroni të konfliktohemi me policinë. E tham, e kemi thënë dhe e përsërisim. Ne nuk kemi asgjë me policinë. Ne respektojmë policinë e shtetit, po për para se policia shtetit të respektoj protestusët, duhet të respektoj dispozitat ligjore, duhet të respektoj kushtetutën. Theuni nga dera e bashkisë, prini zinxhirët, hapni derët antarëve të këshillit bashkiak, të cilët i kemi votuar edhe ne mbas edhe disa prej jush që sot jeni në uniform, për të kryer detyrën e tyre në krye të Bashkisë së Tiranës. Ne nuk do të rrihemi. Erjon Veliaj, ta kam dhënë fjalën. E vetmja gjë që mund të bëjmë si tolerim, se ne jemi njerëz edhe pak kështu të butë, edhe na vjen e keq, lopatën do ta japim me vete ta kesh tek qelia. Faleminderit.